A mundet nëpërmjet pilates personi me zbulu, po themi, shumë probleme që i ka më pas me shtyllën korrizore, gjatë këtyre ushtrimeve? Ai nuk e din që ka probleme, po gjatë kohës që ushtron, a mundet një trajnere me ja verifiku këto deformimet që mundet me i pas? Po, mundet. Ose shtangimet muskujve, ose një në anë më të gjatë se tjetrën, ose diçka Po, tjetër? mundet në qëndrimin e trupit, nëse se mon qëndrimin e trupit, trajneri mundet me vrejt deformitete apo lindime ku tek e ka personi. Mirë shumë. Ushtrimet të tjera? Po vazhdojmë? Po, lirisht. Apo vazhdojmë ushtrime për bark? Cilat ju që isheni të preferueshme? Ullëm në pajsin, shpinën e vendosim kadale, pa lëvizje të shpejta, do më thonë krejt lëvizjet e bujna kadale, pa lëvizje të shpejta. Ushtrimi i parë për bark, një kom e afrojna të gjuksi, e mojna me dorë, koma tjetër është drejt, unë e moj qafe nalt, po nëse kini problem me bështin korrizor, apo nuk kini mundësi me mojt qafe nalt, mundi me liru poshtë, po preferohet në qitë ushtrim e konë në qitë pozitë. Edhe shkojna me lavizjet ka dalshme, një kom, mandej tjetërën, deri me dur të mojna komen se kina ofër gjuksit, Sa e preferohet? Femarjen, mujna me bë 10 herë, 4 përsëritje, për ata si ushtrojnë ma gjatë të bojmë 15, fillestar mujnë me nisë me 8. Me 8. Sa herë duhet me ndodhë, a veç një herë, a duhet me pas 4 përsëritje? Unë i preferoj ka 4 përsëritje. Në rregull. Kjo është njona për ushtrime. Ushtrimi tjetër, mundet me kohën, durët mas qafës, shpina shkon drejt, koka është e vendosur në dur, edhe me durët shkojna ka dale nalt, e qojmë vitë shpatullat edhe qafën nalt, edhe këthejmë të poshtë. Këtë pojnë të është të frimarja, e bojna 4 seria. Frimarja, a me marrë në pjesën që është poshtë, a kur fillon me ungrit? Të ungrit, e marrën frimen, të shku të poshtë, e lirojna frimen. Veç, ju kisha lutë, kër e bani që të ushtrim, mëse mani durët në qitë pozitë, ose qitë pozitë kratë, duhet me konë soma hopër. Koka flenë në durë, edhe qoni kokën me durë. Qa mujna me bo halo të shpija, për pjesën e anës trupit, apo barkut, është me gjinu kam pak ma shumë, durë drejt, shpatullat të qujmë për tokës, edhe shkojmë anësh. Do me thonë i pekim zogën e komës. A ka persona që nuk munden me prek zogën e komës? Po, ka. Ata se kam probleme bësht korrizor, ose nuk kanë ushtru kur, e kam bi pesh, atëherë harkun e bojnë ma ofër, këtë varet për nivellit personit, edhe lindimet, nëse ka lindimet e rana, nuk preferohet me bo lakimin anësh, nëse është më pytje pesha, mbi pesh, e bon lakimin atu ku mundet me... Deri ku mundet me arrit? Po, me arrit. Ndrejko. Qëtojnë ushtrimet për barkë, për fillestarë që unë i praktikoj, ujna me bo edhe për pjesën e prapanicës, apo gluteusit, edhe për kom, ushtrimet, afrojmë komt, ofër trupit, durët jënë drejt, do me thonë vendosim në tokë, këtë që kena me bo është me shku me trup nalt, edhe me këthyt të poshtë. Do me thonë, e bojna levizje soma nalt, edhe këthejmë poshtë. Ku është pojnë të ushtrimit, ku shkojnë nalt, mos me afru komt, do me thonë komt, gjytjon nivel fillestar, edhe këthejmë. Zakonisht, fillestar e bojnë që të gabim se afrojnë kom, e menojnë se shkojnë ma nalt nëse afrojnë kom që është pozitë. Pra, kujtë kanë me qëndru në pozitën e njëjtë, prej fillime, nuk kanë me ndryshu. Nuk ka ndryshimi pozitës gjojve, dhe që shkojna me trup nalt. Sa herë preferohen me uvo? Ju të regonë në fillim. 8, 10, 12... Pra, gjitha jenë të njëjta. Po. Kjo është numri përsëritjeve. Unë i preferoj përsëritje të njëjta. Se ma letë është mi numru, edhe me ditë so herë ka bo klienti ushtrimet. Qa mujna me bo është, ushtrimi tjetër, mi qëndru në qitë pozit, ka 10 sekunda, edhe më këthyjt të poshtë. Do me thonë, shkojmë në altë,
qëndrojmë 10 sekunda edhe kthehëm të poshtë. A janë shumë të mundimshme për fillestarët, a mundem krejt me i bo, a jo? Po, krejt mundin me bo. Krejt mundin me Po, i bo. krejt mundin me bo, nuk janë ushtrimet e rona për fillestar, krejt mundin me zhvillu pa pikë problemet. Janë ushtrimet, i demonstrove ushtrimet që mundin me bo edhe të shtëpia. Po, krejt këto janë ushtrime për shtëpi, se më pas kur janë pilates, janë me ndihmën e instruktorëve dhe aty po besoj edhe nëse bojnë ai gabim, instruktorët munden t'u tërheqin vërejtjen. Po normal, çdo instruktor e tërheq vërejtjen ku e sheh se teknikisht nuk zhvillohet ushtrimi, zakonisht instruktorat e kanë probleme me frymëmarrjen edhe ato është koncentrimi se frymëmarrja duhet me kanë e rregullt. E pse harrohet që ka të shpesh frymëmarrja? Nështë ta koncentrohen më shumë te ushtrimit, qysh me i bo ushtrimet sa më mirë, edhe frymëmarrja tani kalon në rend dytë, pa qenë në rend të dytë realisht. Po me siguri është pak trim, pak stres, a e boj lëvizjet që duhet, a është koordinimi që duhet, edhe njerëz me ngarkesës e lëvizjev e harrojnë frymëmarrjen.